Emisioni ora pas ditës mbështetet nga President Salakis, Uji Alkaline Active Plus dhe Albi Group. Faleminderit. Ishte ky Fatmir Makulli. Faleminderit. Djeza Hyseni. Edhe Dardan Bekteshi e Pelo Musafirt një herë. Përrim kuzhina këtu pak, një 2-3 minuta dhe kthehemi pastaj te kjo. Ida, më shëndetje, Mirat, më pëlqaj shumë, më dha më tim janis më voni recetë, është festive. Hajde, dhe këshirim fest. Tu kom gjithë shka. Gjithë shka, e, që tash për më pëlqaj. A, të pëlqaj? Tash kur për mush të avëllinë, më pëlqaj. Se mi ditëri të gjonë, apo më duke është pak si... Ja, jo më bush me andë, jo më bush me andë dhe ona. Sot e kemi brusketa të ndryshme. Okej. E mira e këtër është që për bëhet kanë me pas djatën, kam loje të ndryshme të djatit president, të cilën munën me gjithë në Albi. Kjo është djatë i tis, kjo është krem djati me ara, është gorgonzola. Fort ma kona gorgonzola. Edhe mu shumë veçan, edhe kjo është djati i brie. Okej. E veçanta e këtyre brusketave do të jetë se do të kombinohen ndryshe. Gorgonzolon ka me kombinu me kërpurtha të pjekura. Ndërsa djatin e dhis ka me kombinu me ullinj. Ti kujdes se atë e dinë. Po ju kërkoj ndjes për mikrofon. Po po më duhet me uzgot, kom kujdes. Kjo djatin e dhis, do me thonë, kom e kombinu me ullinj. Në anën tjetër kom e bua dhe brusketa të thjeshta me domate, hudhër edhe me majdanës. Këtë djatin brie, kom e kombinu me gjem. Pasir që shkon shumë. Me amë, djatin, djetë edhe amë, në shkon shumë. Realisht që tash që pëmenoj, që pësho shegën, këto pi bëj me këpurdha me kremfina, e gorgonzolon për kombinoj me shekë së shkon shumë. Po, la bën e shumë. Qa shto pja bëj, ka me pas... Unë edhe pjetër gëdhe shikujzës shumë unë tje. Unë tje, vala sot ki me pas me hungër, veç edhe diçka të shtoj, e veçan të avrusketave është që e kërkujnë këtë bukën e fort. Baget. Petje të kërstit. Më falni. Më falni. Zërimi e kërkujnë këtë bukën baget. Me dorën e djadhë diçka ma djetë. Ndere shumë. Edhe bageti ka mu pre, s'ka ndo një filozofi, veç që kombinimet kanë me qenë veçanta, e shojnë pas taj në fund. Her pas herë kamera për bëse që kom e kom. Valla kishte e qenë mirë, erdë musafirja. Njëzat, musafirja. Musafirja, e kuzhinës të me. Kamermanet. Kamermanet. Okej, falemderit shumë, na përshkojmë me faktet rrëth mandarines. A i kena mandarina, po mandarina. Brava mandarina.
Marja adekuate vitamine C jo vetëm ndihmon në luftimin e infeksionit, por gjithashtu mund të krijojë dhe mbajë kolagjenin, një protein esenciale që gjendet në flokët e lëkurë. Gjithashtu, mandarina përmban vitamin A. Mandarina është një burim i shkëlqyer i fibrave. Dita e rekomanduar e marrjes së fibrave dietike për meshkujt dhe femrat është përkatësisht 38 gram dhe 25 gram. Fibra mund të ndihmojnë në parandalimin e kafshëllëkut, duke ndihmuar që lëvizjet tuaja të zorëve të menaxhohen më lehtë. U rikthyem në studio e kemi tre virtuoz, zotri Makulli, i cili tash 40 vjet e keni pa në për gjithkohën. Domethënë, madje rosh me një video në 1987 në shkollën Zagreb, duket. 83-ën ka qenë Zagreb, po, në të sanë 77-ën ka qenë paraqitja e parë në Glogovë si 77. 77. E këtu i kemi edhe dy nxënës ato, është Djellza edhe Dardani, ëh. Po. Bashkë kisha pas qef me mësu qiftelin, është instrument i vështirë, me dy tela, po prodhon një muzikë shumë të lezeshme dhe shumë të bukur, apo jo? Për sa është zërë e sa është letë, të rgojnë zonësat, sepse për pak kohë kanë mësu shumë sene. Pra, me një fjallë, nuk është zërë, fillimisht në varat edhe prej talentit, gjithësisht ritmit, sa ta rrëkë për muzikë në qithërështë. A do të du të me pas parashëm edhe vesh, a? Pa tjetër, se unë e di që edhe në shkollë muzikës, kur të shkojsh me unë, përvimin të bojnë një tatë, nëse i përmbash ati takti shumë mirë, me të paraneve din që ti kje lidhje me muzikë dhe mund të vazhdash batutje. Mirë po edhe në zonë sa që i përmbas. Pas, paj, profesorat e me. Po, pa tjetër, zdo më onë s'kallon me shku me. Jo. Atere... Shqirë që i këm pas të artan Barutin, është të ashti pjesë Filharmonisë Kosovës, se i këm pas Afer Bankës, se për ndryshë, unë është diqa këshabë. Atere dhe qitëria është dhe përra. Veç e këtë... Qështë të tjere të kjera? Dirigjimi. Jo, qëllëcja, qëllë i kërën kjera? Pentagrami. Po, pentagrami, diqka, u mëneshëm. Jo, nuk është fështirë, vërtet nuk është fështirë, sepse është instrument me dy tela, ka mundësi shumë, dhe është instrument juni me të cilin njeri ju mishërëgët, posë atin dhe gjënë tingujt e sajna, qiftelisë. Po, du me pytë, Djellës, kur ki fillu ti, ka qenë... E rastëshme në është ta kejtë kjo puna qiftelis, se te qikat dorëntinën e kena, e kena edhe pak qika shumë që ekzekutojë në qifteli. Mo instrumente që thëmë ka pëlqy, për gjësi kiqka ka po me muzikë më ka pëlqy shumë. Kur kum një që u hopë kurse, me njëjmë ka linë dëshira për mja njësë, së të mos kërë kum një që është fatë mërë Makull dhe kur është profesor, mënyra spjegimit ka qenë shumë e qartë. Shumë e kjo është ka qenë, ka pëlqy shumë. Muzike, qëfar muzike e ngënë, kështë zakonështë? Për me dojnë qipteli, ngënë rapsët, e këngu rapsët, ose muzikë tradicionale tonën? Ngë e krejtë lojtë e muzikës, këtë përgjësi. Edhe te, qështë janë ise? Kjo punë ka fillu rastësisht. Një ditë e poshtë që Fatmir Akolli ka qelë kurs. Dhe u merë një eksperim më shkue, me mësu qitelin. Në shpe, dikush a i bjen qiftelis? Jo. Heç kërkosh? Kërkosh. A i është ku në përkësi hod, a në për gjala me ngu? Kërë heç? Kërë. E qëka tërheqet të ty? Pse tërheqet? Ma shumë më ka tërheqet zoni qiftelis. Zoni qiftelis. A ju ka pëlqy gjithmonë, apo veç kërë e keni... Gjithmonë, sepse edhe kërë kam të qeni vogël, kam ngu edhe kam qiftelia, sharkia... Do me thonë në shpe pas ka ngu dikush? Po, normal. Oke, jo, në shpe do me thonë, ndryshe prej nështa dhe Djellës, Djellës aje ke ngu të në kohën, nështa rrethë jo, nona, babi, tjertë, apo jo? Jo, kanë të gjuk rrethë të në kohën. Edo ty të ka të rrethë që aja, dy telat të kam bu, hajde me mua. Është e vërtet, pe dashtë, qiftelin, gjithsesi nuk mund është mu kyq asë më fillu me mësu. Sepse në qovë se, për shumëll, prindet, generata me vjetër e prindve të Djellës edhe Dardonit, kanë ndëgju, këta në ato momente muin me dalë, me ikmës, me ndëgju atë muzikë. Po paka shumë jau rokë, jau dënë, ju duke të ambel dhe ndëgjuin. Edhe nga dhe nga dalë, që thash ma heret, mi shruhet, në më thonë, hinë, tash që të thëjnë, në tripa të asaj muzike dhe të aty në tingëve. Bravo, po më pëlqenë se ti po jesë me tripa. Po, dhe fillojnë me dashtë. Edhe në një moment vjenë rasti, për që mund në një shëshni, në një darsën, në një ndëgjojnë tingëve të qiftelisë, dhe thëjnë, pëse s'fillojnë me dhe na. Dhe është, këta dy, i mora si shemboj se kjo ka qenë dërë në zëndësit më të parë, që tri vite gati.
Edhe është rast interesant kjo. Një 4 muaj kanë shku, edhe nuk ja rëk ke heq. Vesh se patar dita, momenti, marrë ke kesh, mi thonë, dardan. Grajna i zanoti, tjetër se s'pëta rrugë. Po, ka qenë shumë interesant. A e nishe edhe ty që përdo me da thonë? Po, se i bëjsha vrejtje, bëjsha vrejtje. Bëmbe që tu, i vetë mi mbet ke mbra pa paritë, pa kujtë. Vesh momentin kur me thonë, danë, momës, hajde, më prova, marrë ke keq. Për me njerë, që shu qelë e kroni ashtu, nuk e di këtina, dhe ka fillu me mësu këtë gjitha valët, dhe qka është interesant të një, e mësoj ke valën që e mësoj shumë në ushtrime, kur arë ke pishpije, ushtrime tjera dhe ke, e ku mësu edhe një tjetër nga rjetët sociale. Dhe me thonë, këj filloj të në me kompenzu kuhën, që nuk marrë ke, që me thonë që nuk më i ke me hi në mësim të regull. Dërsa djelza ka qene fundi që ka arë në ushtrime, për pako ka rogë shumë sene. Për sa djelza... Dikun ja 3 mujë, s'ka arë më shumë në ushtrime, po në ndërprejo pandemija. A u bevasove për 3 mujë ditë që mësove qiftelina, a ki menu që kome zgjot, kjo pak ma gjatë? Jo, më bevasu e vanë. Jo, më bevasu sa shpet ju ku mësu, edhe që për mëna dhe mërë ka qenjë shumë e qartë që ka spiku. Po, Delin. Jo, a është e letë masit mësot, pasi që ju veç keni vazhdu, sa ka qenjë letë ma ndej me mësu vetë tinguj tjerë? Shumë ka qenjë letë. Sëpse në kam mësu dhe profa, që nëse më pësën për shumë në Kong, atëherë të veç e një zonin muzikës. Atëherë veç me tingull, po, të ushtrimi. Unë e kursit e qiftelis, kështu ta që kombo një farsit definicion, apo si mendim, e konsideroj si kurse leja e kjerë që merët për kategorin B. Dhe kush dërë me shku ma naltë, shkanë për C, për D, për autobus, për shleper, për zdi qka një. Njëjt është edhe kursit e qiftelis. Fillojnë me imsue hapat e parë. Mandej, kur ti mësën dikun, me thonë, një 50% të teknikës e ekzekutimit, edhe të valë dhe të këngve që ekzekutojnë me qifteli, atëherë, për me shku ma lartë, zakonisht regjistrojnë në shoshni kultura artistike. Në kone të kalume, ka pas një gabim, një qendrim të gabushëm, feshin, për shkoj për regjistrojnë në shoshni kultura artistike, më mësu me jo është e lisë. Nuk shkuat më mësu në shoshni kultura artistike. Aty du të me shku profesionistë? Aty shkuat i mësuar. Dhe vetëm kanalizohen senet dhe bon një formacion me të cilin ti përparan. Edhe shfaq koncerte, ingjizon CD-a, kaseta, këngëtare, tjera, tjera. Prandaj, të gjithë kursistet, duhet me ditë që në kurs i mësojnë, i morën hapat e parë. Për me vazhdu më tutje, shqyqër që egzistojnë të ashtë disa shëshni kulturë artistike në komunën e Prishtinës, në të cilan aty mujnë të shkojnë dhe të shkojnë për para. A mujnë me ekzekutu dhe qka edhe me vazhdu më se besedë? O, pa tjetër, pa tjetër. Zxatë një jo, qka vëdëni se une... Gatë? Hajde. Shumë djelëzën, dardanin, qikere, dihaliri, sako interesim për këtë instrument, apo ka fillu me USB, ose të njëjtën ku në është me hapjen e ansambleve të ndryshme, kanë ku me shumë të njerës, me gjithë vetën, a? Oshë shumë e vërtet, kove të funit, është një mendim në është pak i gabuar se ka ra folklori, po interesimi për folklorin, është shumë i madhë kove të funit, sidëmës është knasi që të generata e rej është. Po thëmë në kurse që e kom zhvillu, kom pas prej 5 vjeqarë fëmi, bile dhe matë vogël, po tentojnë do me pru, po 5 dhe 7 vjeqarë aty është kur mund me fillu me kuptu diqka. Deri në moshën në 7 vjeqarë. Dhe tëtë, interesimi tri është shumë i madhë,
Fatmirësisht tash kohësh është një kulturë artistike, edhe pse pa ndonjë përkrahje nga institucionet tona, po kanë vend dhe mund gjenë vend ku mund të shkojnë ndardoni djelza e shumë të tjerë për ta gjetë vetën aty dhe për të shkuar përpara. Është mirë sepse ka tash shumë njerëz që organizojnë kurse, ka vende, vetëm duhet vullneti edhe përkraja pak institucionale. Pse institucionale? Duhet përkraja institucionale sepse në një shoqëni kulturistike kur shkojnë disa tri, duhet ta kenë një qëllim caktuar. Ta japin një koncert për pavarësi ose për një përvjetor ose për një ngjarje diçka transhishme historike kulturore dhe aty ata duhet shpërblehen me diçka. Ne para luftës nuk kemi pas kurfar shpërblimesh, po e kemi pas organizimin, e kemi pas vullnetin, e kemi pas kurajën, ndërsa tash pak mas luftës senet pak më shumë janë komercializu. Gati gjithçka po shkon më shumë në aspektin vetanak. Do të thonë krejt të rit dhe të rejat po vetë organizohen me mësuar mirë është. Po vetë organizohen. Po do në shpe me pas, me ekzekutu këtë instrument në shpe, për atjerve, jo, në ashta, po për qefe personale, që ka dikush gitarën, që ka dikush tupanin, ose diçka tjetër. Po du me ditë, tashti qiftelia si qiftelit, kemi pa në ekzekutimin e një vepre të huj. Po. Me qifteli. Po. Po, sa përhen qiftelia, si ka pas tentativa të disa këngëtarve, që të ketë një tjetë pjesë e kësoj muzikës që së dhe dëgjojmë. Po. Qiftelia, tash, janë dy lojët e qiftelive sa i përket mundësis të ekzekutimit apo në të alë që i kapë. Kjo është qiftelia thjeshtë. Ka pak, ma pak perde apo fusha. Mirë po është tjetëra qifteli, lojë tjetër që nuk e ku morënë, që ka edhe njëherë ma shumë se kjo. Që e bërënë? Ka edhe gjysëm perde. Dhe ajo është qifteli me të cilën unë edhe të gjithë të tjetë mund të ekzekutojnë edhe vepra të uja. Unë e kumë pas dërë këtë Despaciton, këtë megahitin që është bo me ta. Do të thëtë, me një qifteli me semiton, apo të temperuar, për i thujnë, mu pëmbelqe kjo është përhje Shqipnis, për i thujnë, e temperuar. Nuk ka këngë, as melodi, as vale, e krejt botës që nuk mund të ekzekutohet. Sepse gjdo të gjohë që ka një synthesizer, e ka edhe qiftelia e temperuar. Dhe s'ka notë që nuk e nxjerrë. Tash, e mira, e gjeneratës tre është se këta po shkollohen. Për shembull, Dorudina Regjepi, Gent Hoxha, e tjerë, ata tash e kanë kryer Akademinë e Muzikës dhe janë profesionistë në muzikë. Biloni Shpesheri, u thëmë edhe profa, sepse unë nuk e kam shkollën në muzikës, po ata tash, për parësia ty në është se, kush dë, qëfar dë kompozitori, qëfar dë kumbja, apo këmësie qoftë, letja u shkru një vepër, ata kanë me qitë partiturën për para dhe ma qiftelinë e temperuar kanë mira. Qoftë ajo, Romune, qoftë Kineze, qoftë Spanjole, gjdë vepër e huj mund të ekzekutohet me qiftelinë e temperuar. Pra ndaj, mbetet si obligimi të rive që të vazhdojnë edhe të luin vepra të normal tonët pose po, po edhe të hujat një mënyrë që të depërtën qiftelia edhe në opinionin e jashtëm. Unë mendoj që kërë e bëkonë botë Despacito në qovë se deri atëherë ka njofë 30% të botës qiftelin, mas qasaj veprës Despacitos, nështë ta ka njofë 50% të popëve që merën me muzikë, se jo këtë bota, po. A është qiftelia e jona? E jona është qiftelia, po. A i sigurt? I sigurt. Se është e jona, atëherë duhet me patentu? E jona është edhe duhet, e për qëto duhet institucionet me vrapuët ashtë, e mja uzon derën atyne tjerve që dojnë me në morë si kurse lahutën. Pëse po thu që është e jona, veç që i ka dy tela? Jo që i ka, për emni qifteli vjen vetë për qift të teli, do mund dy tela që në gjuhën turke. Por, ajo është si pasoj e okupimit 500 vjeçar. Na shumë shpreje edhe sot. A ka shonë si na kemi marrë për Turqis? Jo. Ose ata, e qësh ka shonë sa ata për neve pra që kanë marrë? Jo, se kanë marrë, ata kanë instrumentin e vetë, i ka ndryshë i perdet, formën, sene. Po pra ta na kemi edhe në Kazakistan, kemi edhe në Japoniu, në kom qenë para 5 vitesh, ata kanë një instrument kajtë në gjajshëm. Shamisu, thiret. Shamisu. Krejt, vetë akordin e ka ndryshë. Edhe normal që edhe perdet. Edhe e ka dy tela. Ato së mund të quim qifteli.
që e kanë marrë kinez, po në japonez bilje. Thotë, na, si institucion, instituti i albanologjik, du të me punu ma shumë. Du të me punu. Muzikolog ndryshëm të cilët du të me shtyjë këtë punë për parë. Gjithë se na vetëm nga neglijenca e kemi lonë lahutën në kanë morë, e kanë në najmorë nështë atë qyshë po mundu të ashe dhe qenin e sharit kumënije. Gjubletën, po, gjubletën, më ndoj veshjën e nuk di dhe cilën veshje ka tentime për me marrë me përvesusit vetën. Dhe thët, në qëfë se institucionet nuk merën me këtë sene, neve në imorën edhe qiftelinë. Pse vetë në gjashmeria me popi tjerë, i shkon meni ati kuna, thët, po mësi këta pas kanë të thëjmë që e ju njashtë. Po ne kanë marrë këta, sepse na si popi normal që jemi shumë vjetër, po pak po punojmë. Pak po shkrujmë, no? Pak po shkrujmë, pak po punojmë. Muzikës di mirë, me gujë jena laga-laga, po me shkrujt pak ma... A, po, Delin, falë. Jo, vështishta me ndërlidh me Djelzën dhe Dardonin, se e thatë më herët që vendin pja u leni rinisje dhe me përparu. Pre që keni fillu me omarë, sa keni tentu në dështa rrethin ofër me njoftu me qiftelinë dhe mi u tregu që nuk është aqë fështire dhe munden me bo dhe në dështa dhe mi u dhoni informata mbi qiftelinë pasi që jo shumë të rinë dinë për të. Për qiftelinë, unë e shumë edhe të shpia, i ju thomë që shumë letë. Se s'pja njësni. A performon për ta zakonesht? Po. Okej. Po, edhe unë këm performu para familjes. Gjithashtu këm performu edhe para kushereve, ku edhe gjallë një migjës e ka shtymor në kërës. Po, edhe në kanë. E shohës e shukët? Para shukë e shohës e? A, që ajo, kërdecët. Për fund, dhe vatë mërë, dhe të kisha lu që pe kryjna këtë pjesë me një vej për zgjede. Po së bashko. Qështë du është, zjedhë një? Hajde shkëm. Cila është? Ta e kanë fjallën, sëtë. Po, cila... Një valë, është valë që zakonisht fillojnë edhe darës me të metalë, kështë shahia e to. Qak shak si, asë kanë këtë si, ma. Të argonë, anë e pak shtë, për kamë. Po, sërë. Faleminderit shumë, shikues të nderuar, ishte në qifteli, qiftelia e para, që ashtu thuhet, po më duket, a? Qiftelia e parë, Fatmir Makulli, qiftelia e dytë, Dardan Bekteshit, qiftelia e tretë, Djelza Hyseni. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë dhe mundësi. Faleminderit a juve, televizionit juve, se vetëm kështu dhe të njoftohet...